Mësuese Suela prej 2 dekadash është pjesë e arsimit në Shkodër. Fillimet i mban mend si të vështira e me plot emocione. Dhe fillimet e mia i kujtoj me shumë nostalgji. Ditën e parë kam pas shumë emocione, por të tham diçka, edhe sa herë ndroj vend kam shumë emocione. Shumë sa herë më ka taku për ndrruven, ka që kenë gjithmonë një fillim i ri. Dy vitet e fundit, Suela vendosi të ndjek masterin në profilin pedagogjie specializuar, e këtë shtatora jo nisi një rrugtim të ri, ti përkushtoj fëmijeve me aftësi ndryshe. Të punosh me një fëmijë është krejt ndryshe dhe këtu, që unë ka vetëm një muaj e gjysë që ka marrë për në shkollë stradhetori dhe në njëhem me speed matë male sa asë njëherë si atëherë për 21 vite. Për 20 vite nxënësit e quanin si mësuese autoritare, por tashmë mësuese Suelës ju shumë përpara syve autoriteti, duke nxjerrë në pa brishtësinë, herë prej nëne, herë prej profesionisteje, sepse këta fëmijë së pari duhet i duash e më pas ti mësosh. Me një palë atlete, me një bluzë shumë të gjan, me një siklet shumë të madh, sinqeritetin më të madh, kisha frikë, a thune për baloj, apo përfshihem shumë emocionalisht. Por të ditë nga anën profesionale, e cilat një manja është maset, thushi emocionet stop. Stop emocionet. Ki shku për një detyrë dhe për një qëllim. E qëllimi e detyra jeme në është një pikë në qenë ka me kenë, por të pakten me dhanë, me marë, matë mirë, mi dhanë e me marë fëmijët matë mirë në mundshme që mundën me dhanë, në gjithmonë në miniaturë. Fëmija në moment të blenë dhe të shenë sy dhe të shë për mrena. Dhe gjaja më arritshme që kam arritun, që fëmijët po afrohen me mu, po mdojnë edhe kja është sikur e kam arrit një pikë, një pikë shumë vogël. Çdo mësues është hero, thot Suela, por ata që mësojnë nxënësit me aftësi ndryshe janë heronjë të heshtur, ku puna e tyre nuk mund të matet. Për kaq kohë që unë jam këtu, unë shoh vetëm heroj, heroj të heshtën. Me sinqeritetin më të madh, e kisha dashur gjithmonë me e thënë, edhe kushdo që ta ndin, mësuesi nuk vlerësohet as kërkon, vetëm shpirtnisht. Shpirtnisht ka për të vlerësuar gjithë jetën për punën që bëhet. Për çfarë kanë më shumë dhe le themi nevojë këta fëmijë? Dashuria. Fëmijët, unë për sa kam informacion dhe sa kam pjesën e klasë, sepse për te klaset nuk mund të tham asgjë, një pjesë e tyne i mungon dashuria prindve. Një pjesë tyne. Është gjëja që mund t'i dhurosh fëmijëve, është dashnia. Për të rinjët ka një mesazh, ta duan këtë profesion, pasi është vetmja mënyrë për të ndriçuar mendjen dhe zemrat e brezave pasardhës.